76 familje në Lezhë janë bërë pjesë e shorteut të radhës për të përfituar apartamentin e tyre të dëmtuar në tërmetin e 26 nëntorit 2019. Nënkryetari i bashkisë Ermal Paca i tregoi më tepër rreth këtij procesi që bën të mundur strehimin e këtyre familjeve që prej 3 vitesh trajtohen me bonus qëraje. Kjo është i dyti në fakt pas atit lagjës Beslidhja. Sot kemi 76 familje të cilët zgjedhin për të marrë shtëpitë e tyre, shtëpitë e reja, tërsisht të rindërtuara brenda standardeve, brenda kushteve, domethënë të komplet diçka tjetër. Jam shumë i gëzuar në fakt sepse nga java që vjen këto familje do fillojnë të hynë në shtëpitë e tyre. Gjithë procedura është në bazë të aktit normativ siç e parashikon edhe ligji. Me banorët në fakt kemi diskutuar dhe stër diskutuar për gjitha problematikat që ato në fakt kanë. Kemi ardhur në pikën që gjithçka është sistemuar tashmë dhe besoj që me ndarjen në shërtet e tipologjisë 1+1, 2+1 dhe 3+1 mbyllim përfundimisht procesin për shtëpitë individuale, pallate. Por jashtimisht vetëm me pallatin në qendër në BKT që shpresojmë që brenda pak ditëve të fillojnë edhe ndërtimi. Ndërkohë përfituesit e banesave të reja në lagjen Gurra të qytetit shprehin kënaqësinë e tyre pasi më në fund pas 3 vitesh pritjeje kanë mundësinë të kthehen në shtëpi. Falënderojmë kryeministrin Edi Rama se ai është kanë ndaj edhe bashkinë. Ai të kënaqur. Jo, nuk kemë kënaqur, se unë kam pas 2+1. O, kohëti në kam pasë matë mirë, po që të bëjmë kjo në ro. Ta janë regullat. Shumë faleminderës, gëzohëm shumë, i ku këni hje keqë, në na i punua, po kaloj e punë edhe faleminderit shumë. A ju rahyrja që donit? Shumë mirë, shumë mirë, shumë bukur, kohëti mirë tona. Sot mora apartamentin tim, jam shumë e kënaqëm, shumë faleminderit për gjithve, edhe kryetari bashkisë ka punu shumë bukur, Edi Rama kam punu, gjithë shumë bukur, jam shumë e kënaqur, shumë falënderit. Gjatë këtij procesi u shpërndan 21 apartamente 1+1, 39 apartamente 2+1 dhe 16 apartamente 3+1.